Me nostalgjin për Vlorën e vjetër, fotografi Julian Bleta dhe piktori Roland Runaj kanë bashkëpunuar në realizimin e një ekspozite me piktura dhe foto si një udhtim pas në kohë të këtij qyteti. Është pikërisht shtëpia e qendrisë së flamurit Marigos, vendi ku është çelur kjo ekspozitë. Atëherë ky projekti i lagjeve të shpirtit është një projekt i përbashkët së bashku me fotografin Julian Bleta. Është një dedikim kryesisht jo vetëm lagjeve të vjetra, është edhe historia moderne e qytetit, po të themi pikat e referimit të qytetit, ato që kanë krijuar edhe karakterin e qytetit. Kjo është një ekspozitë që neve është më shumë ndjesi për lagjet historike të qytetit, kur neve jemi rritur. Dhe bashkë me piktorin e kemi shfaqur sipas asaj që neve ndjemi, ai në pikturë, unë në fotografi. Nëpërmjet kësaj ekspozite, ata duan të zgjojnë te vlonjatët kujtimet që mbartin rrugicat dhe lagjet e këtij qyteti dhe ndryshimin e tyre. Në këtë bashkëpunim vërtet të rrallë, të krijuar për herë të parë me të tillë kombinimi, gjen tepër qartë jo vetëm arkitekturën e godinave të vjetra, por edhe historinë që ato kanë përcjellë ndër vite.